Qeveria shqiptare ka hartuar ndryshime në ligjin për gjendjen civile, nisma e punuar në Ministrinë e Brendshme synon deklarimin e vendbanimit të gjithë shtetësave shqiptar që jetojnë në Shqipëri, por edhe ata që jetojnë e punojnë jashtë vendit e që mbajnë shtetësinë shqiptare. Ndryshimi i propozuar sjell kontrollin dhe verifikimin e banesave ose thëndryshe, një veting i vendodhjes së pronave të paluajtshme të shqiptarëve brenda dhe jashtë Shqipërisë. Në nenin 4 të projekt ligjit parashikohet ndryshimi i dispozitës për nenin 14 të ligjit, deklarimi i vendbanimit ku parashikohet detyrimi i shtetasve për deklarimin e adresës së çdo banese që ka në pronësi brenda ose jashtë vendit, brenda 6 muajve nga hyrja në fuqi e ligjit, duke zgjedhur ndërtove vendbanimin e tij. Ky nen përcakton detyrimin e çdo qytetari shqiptar për deklarimin e të gjitha adresave të banesave që ka në pronësi dhe të përcaktojë mes tyre vendbanimin e tij. Në pikën 2 të dispozitës së propozuar përcaktohet se shërbimi i gjendjes civile do të ofrohet për qytetarët vetëm pasi të respektojnë detyrimin e mësipër, pra të deklarojnë adresën e çdo banese në pronësi. Neni 5 i nismës parashikohet si regjistrim fillestar i vendbanimit, bëhet në zyrën e gjendjes civile të njësisë administrative që ka në jurisdiksion territorial banesën e deklaruar si vendbanim, duke përcaktuar njëkohësisht se shtetasit nuk mund të deklarojnë më shumë se një vendbanim një herazi.